Vërë të krevati. E ledhe pra ha, lidhet është se ftofe fare sani. Ha? Ka përshi? Që vakin që ka bërë me kakë. Kush moj? Babi. Oh. Pisa njëse. Po që aty e bën ai? Pisa njëse. Baba. Ku është tani ai? Ha? Ku ka ikur? Të puna. Po pse shkon te puna ai? E mbarove? Apo akoma? Mbarove? Po. E se hape fare, Sani. Qofi mami këtu, ha? E pra, fol një, lere atë. Ke qurmin? Bravo. Vazhdoj. Po që i tha mami? Kujdes. Kujdes që të duku për para që të ha! Jo, mami, më shtimira, unë jam më madhe. Edhe unë i sulkuqa. Unë ishte gjysë të pulli. Kur arriti te pylli si ishte? Me pim të zala, me legina të buka me lula. I të sa. E qa tha sulkuqa, qa do bënte? Tu me lula gjysë të vora ime. Po, të që të gjyshes të vora, në nagjies. Po... Po, pas e kush e pas sulkuqa? Ku ishte ujku? Ba, pimës që bëjnë të kakë. Oh, Nga i me shpi. vërtet? Po që ka shumë. Po, ku shkon ujku? Të pazalis. Ujku! Ju afro sulkuqes. Ja. E që i thot sulkuqes? Pije. Që i thot sulkuqes? Pije. Po, ha? Më që që kuj pjoso. Se të gjojnë në mirë. So, Pra që i thot ujku? kuj pjos. Shtu. Të gjysha të pulli. Rastaj? I Nga cila? kërë të pjeki.